Për herë të partë, të gjitha godinat private dhe shtetërore do të pajisir me certifikatën e energjisë. Këtë proces do të ashvilloj dhe monitoroj në teren trupa e audituesve që sa po ka njësur të formësohet. Agencia për eficiencen e energjisë pas vlerësimit para prak punësoj 82 aplikant të cilët pas testimi duhet të vlerësohen pozitivisht minimumi në 50% të pyetjeve. Duke ju referua legislacionit në fuqi, të gjithë objektet që do të nërtojnë duhet të jenë të pajisura me këtë certifikat si dhe objektet që shiten apo jepen me qira. Ndërko që agjensia saktësoj se Shqipëria ka nevoj për 300 deri në 400 auditues.